Debati mes Heidi Basit dhe Meriton Mjekiqit ka vazhduar me të njëjtën ritëm. Heidi ka mbrojtur përsëri mendimin e saj se Meritoni është përndjekës, por kjo deklaratë e përsëritur ka ndezur debate. Ka qenë Francesca e cila ka mbajtur kraunën e Meritonit duke u shprehur se një djalë si Meritoni nuk ka nevojë të ndjekë një vajzë si Heidi. Graciano Tagani nga ana tjetër ka zhvlerësuar figurën e Heidi duke u shprehur se sot në prime nuk është Heidi, por është sozia e saj. Meritoni ka shpjeguar dhe raportin e tij me Romeon, i cili u shpreh se ne e rregulluam raportin ton pasi Romeo u bind për të vërtetën time. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.